në kulturën tonë, se këto janë edhe gjërat ne burrat na shmangin në këto. Po është një bisedë ndoshta që ndodh midis nënës dhe vajzës shpeshherë, siç duhet të ndodhë. Ka informacion apo është ende tabu? Duhet, a mund të themi që ka nevojë që vajzave t'u shpjegohet më qartë, më shtruar si qysh tek duhet kujdesen për veten? Shiko, un punoj në Tiranë. Mm-hmm. Dhe përgjithsisht pacientët mi janë nga Tiranë. Kemi dhe pacientë nga rrethet, por rallë më ndodh që të më vi një nën me vajzën e saj, ta shoqëroj vajzën e saj nga rrethet të vi në Tiranë dhe të kërkoj një konsult me ginekologun. Mm-hmm. Që do të ishte diçka e mirë, po thua. Që do të ishte diçka normale. Mm-hmm. Jo vetëm e mirë, por normale. Por nuk ndodh ende. Nuk ndodh e para. E dyta, për këto tamponët vaginal, përgjithsisht për vajzat e moshës adoleshencës, janë thuajse një tabu. Nuk para përdoren tamponët. Ndërsa pas moshës 18-19 vjeç, kur janë dhe çik më të lirshme, shoqërohen diçka më shumë me shoqe dhe me shok. Janë diçka më të lirshme dhe nga kujdesi familjar i nënës së tyre, ne i gjejmë rëndon problematikat që vijnë nga tamponi. Ma di unë doja të thosha jo vetëm nga tamponi, po dhe problematika që vinë nga një prezervativ i qarë dhe i ngelur brënda në vagin. Unë kam pasur dhe pacientet të huaja të cilat më kanë ardhur me kapat cervikale, që janë metoda kontraceptive, janë element plastik që vendosen në brëndësi të vaginës për para kontaktit seksual, ose me kupat menstruale. Për hirtë së vërtetës, kupat menstruale në vëndin tonë njën pak dhe nuk përdoren. Janë në tregun shqiptar, janë, nuk përdoren. Nuk përdoren shumë. Ama që të gjitha janë trupa të huaj. Edhe ai prezervativ i cili çahet dhe ka ngelur brenda, është trupi huaj. Por të mos përmendur pastaj, se mbas është emision mëngjesi dhe s'duhet të thënë këto gjëra, po jam në të është e nevojshme të informohemi gjithmonë. Por të mos përmendur pastaj një pjesë të lodrave të seksit, të cilat ne rall, por edhe këto i kemi gjetur të ngecura në rrugët vaginale. Dhe na është dashur që t'i nxjerrim nga rrugët vaginale. Tani unë përfituroj që nëse është një vajzë e re që është seksualisht aktive, ka një shok pra, dhe për hatër të normave familjare nuk flet me prindrin. Edhe mund të ndodhë kjo e çarjes të një prezervativi apo diçka tjetër. Do të thonë është e nevojshme dhe se sa rrezik ajo mund përballi duke mos folur, duke e mbajtur në heshtje, duke patur turp nga ajo më aq më shumë nga babi që flas për këto gjëra. Për prindrit do të ishte tabu, po të kishte një motër më të madhe ose një shoqe që e konsideron si motër të madhe, po patjetër. Po për prindrit do të ishte tabu. Përgjithsisht nuk vinë me mamat e tyre, kur me nënat e tyre. Kur vinë vetëm, ose të shoqëruara me shqetësime serioze i bien nëse. Po patjetër, sepse ai precipiton një infeksion genital i rrugëve të poshtme, i cili në rasin më të mirë lokalizohet aty dhe do donte një apo dy cikle terapi që të trajtoheshe, por në rasin më të keq, ka një rrugë ascendente nga poshtë lart, ngjitet nga vagina përmes qafës së mitrës, kap mitrën, tubat dhe mund të çojë edhe në çështje serioze me fertilitetin, infertilitetin, sterilitetin. Është një dramë shumë e madhe për është dramë e madhe për infertilitetin.